projekti dhe del çmimi i referendumit. Këto nuk morën parasysh asgjë, se me çfarë merren nuk mund ta kuptoj. Projekt rrugës s'ka. Legalizime, certifikime pronash nuk ka. Pra, nëse shteti duhet i kishte syt prej, kaq kohë duhet i kishte në këtë njësi administrative të cilët ne e kërkojmë për 7 muaj. Pra, zgjidhjen e këtij probleme, shtetet pak duhet ishte angazhu, po themi 100% për të saksuar të gjitha me fjalë procedurat si do të ishte zhvillimi i këtij projekti rrugë këtu. A është vënë dieni lidhur me projektin? Absolutisht, ja, ne jemi vënë dieni vetëm kur firma ka zbrit në terren pas miratimit të ndërtesës qeverisë u miratu projekti me fjalë e zhvillimit të kësaj rruge me koncesion firmës Gener 2, ku ka zbrit në terren për të ardhur me vënë piketët për zhvillimin e projektit. Profesorët e firmës kanë folur me ju? Profesorët e firmës kanë folur para një jave, me ne që jemi takuar në bashki, por nga çna ishte thonë, s'ishte asnjë e vërtet, pra me letra ishin komplet të tjera gjona, kur u ballafaqua në bashki, se na ishte premtu me fjalë për vlerën e banesëve 575 euro, faktikisht ishte 517.000 lek, për rrugët dytësore, me fjalë, nuk është akoma e përfunduar me projekti, por nën kalimet, ose mbi kalimet nuk janë të saksume, sepse këtu aktualisht ku jemi ne, është një kryzim. Pra do të ketë një mbi kalim shumë të madhë. Mbi kalimi nuk zhvillohet. Arsyeja e mos zhvillimit të mbi kalimi është sepse këtu sipër është linja interkoneksionit. Dhe mbi kalimi shkarkimi del direkt në rrugën e Rinasit, pra është burim aksidenti. Kështu që nuk e zhvillojnë dot atë nën kalim siç ishte i parashikuar sipas projektit. Te pjesa tjetër kërkojnë të bëjnë po një nën kalim. E njëjta formë dhe ajo. Nuk e bëjnë dot mbi kalim. E para linja tensionit, e dyta shkarkimi bëhet direkt në rrugën e Rinçit. Unë ka 7 muaj që ja vjen duke këto defekte që kanë projekt, dhe këto 7 muaj kanë fletë gjumë. Por të vendosë, për të bëhë urnën 10, që ja kanë projekt, aty, afër kundaj me fush prezën, nuk e zhvillojnë dot, se nuk ngrenë sondot për të bëhë shpimin e pilotëve, sepse binë në linje interkoneksion, pra, ka një parrugullësi të pa fund, ky projekt rrugë, sepse, si që kam thonë, projekti është bënë në studit italis me sistemin Google, pa e pa fare në terren se si do ishte terreni. Fakti, si u përballën, doli që projekti ishte i pa vlerë për këtë segment rrugor, sepse e devijuan për interesat e oligarkëve, të cilët i prekte pronat në zhvillimin të dëbojtë për balë biznes parkut. Dhe sot, jemi ne i katrahur. Ato vetë, që e kanë projektu dhe e zbatojnë, bashkë me gjithë në banorë që kemi njëllë në qilë të hapur, pa mbrojtën asë një institucion nga shteti, vetëm shqyqyrë zotën mbrojmë një tjetën vetë, që jemi në unitet, dhe kjo në ka dhonë kurajo, për të rezistu. Pra deri sot që ka hyrë muaj 7 i protestës tonë që nuk do të tërhiqemi pa ndaj zgjidhje të halle. Ju faleminderit juve medive që na bëni pjesë dhe na çani hallet dhe i publikoni që ta marrë vesh gjithë veni jonë se çfarë bëhet me këto projekte rrugë gjoja madhor, por faktikisht janë projekte jo që i japin ndaj zhvillim venit tonë, por i japin shkatrim sepse gjithë këto projekte janë për të mirën e tyre që duan të fitojnë, duan të abuzojnë, jo për të mirën e komunitetit, se kjo autostradë e kategorisë A si shtuat, tash nuk do të shërbejë jo komunitetit, pas vetë Shqipërisë nuk do të ketë ne avantazh kur të di çfarë, sepse këto do jetë për botën, por kur i thon lafës, neve na shkatëro këto i jep me fitu në kurrizin tonë. Atëherë dy fjalë tuta? Patjetër. U bëm në mujë në 7 protestave, i banorë të shatit, ato këton, për 500 vjetësh që jetojmë në këtë zonë, edhe ku vjen puna, shteti në ka bëj gjomën më të mëdhe, në ka masakru në prana tona, që i kemi të liqme edhe me dokumenta daq turke të vjetra, daq hipotek të re, që kja hipotek për mund nuk është hipotek, pa është një digaster, shkatrus, hajdut, maskarej, të poshtër, që vinë, bëjnë projekte, edhe nuk japin çmimin e pronës reale, por në varfrojnë neve, me qëllim që ne një sahata më partë largojnë, për jo, e kemi vendosë. Nuk levizim për këtë vendi. Jena